Tani, si mundemi ne, dhe si mundet një shqiptar, një qytetar, një prind, një njeri përgjeshëm, një njeri që ka pak sens dashurie për Adeun edhe, edhe përgjegjësie për Adeun, të shkoj edhe të votoj për persona për cilët pikërisht ata miq, ata aleat, të pazëvendësueshëm, ata partner pa cilët ne nuk kemi mundësi të shikojmë të ardhmen të sigurt, na e kanë thënë me shkrim, janë të padëshirueshëm. Non grata. Si mundet tani? Ç'a është kjo tash? Se kuptoj. Si mundet? Ah, për nostalgji, po për nostalgji mbaja fotografinë në dhomë gjumit, po duash non gratës, nuk të pengon njëri. Mbaja atje në dhomë gjumit, edhe shikohet në mëngjes kur çohet, shivet në darkë para se të flesh. Mbylli sytë fëmijëve se mos trëmben, ti hapësh votë, e ti thuash botës, shikoj se ne nuk pyesim fare se ç'a mendon ju, se nuk është vetëm nuk janë vetëm Shtetet Bashkuara. Bashkimi Evropian nuk e ka atë praktik, po s'ka derë të hapur për ata. Asë gjikundi, i keni parë, nuk ka. Nuk i llogarit njëri, nuk ju flet njëri, nuk do di njëri për ta. Ta shi si i themi ne, i themi që shiko se këta në fakt vendosim ne, jo më, fare, aq më tepër për korrupsion madhor dhe për minim të demokracisë, gjëra shumë të rënda, se janë gjëra që ne i dim, janë gjëra që kanë ndodhur, minim të drejtësisë, masivisht. Njerëz që duhet shkojnë përgjigjen për para ligjit prej vitesh. Dhe akoma sot ndjehen të pandëshkueshëm. Pse? Sepse krijojnë këtë idenë që kemi popull me vete, kemi njerëz me vete, dhe i duan këtë bashki për sherr dhe i duan për të thënë shikose, ne nuk prekemi se po për kush prek ne prek popullin, bashkë me Ligë e Floririn. Se është dhe Ligja.